The new biometric ID system working so smoothly. Ishte gjithashtu shkëlqyeshëm që pashë si sistemi i ri kontrolli të kartave biometrike funksiononte në mënyrë shumë të mirë. In fact, I saw one case where it didn't work and the backup plan immediately functioned. Dhe në fakt, pata mundësinë të shihja, të vëzhgoja se si mundësia e kartjes e shfaqjes së numrit të kartës nuk doli përmes sistemit, por ata kishin një plan zëvendësues. Vend i cili më një herë u vënë në veprim. As I've said, the United States does not support any particular party or candidate, but we support the right of the Albanian people to vote. Sikurse e kam thënë, Shtetet e Bashkuara nuk mbështesin një parti politike apo një kandidat të caktuar politik, por ne mbështesim të drejtën e shqiptarëve për të votuar. So we hope that every Albanian citizen goes and votes free of fear, free of interference. Dhe vërtet shpresojmë që çdo qytetar shqiptar do të ketë mundësinë të shkojë të votojë i lirë për të votuar dhe gjithashtu larg çdo lloj ndërhyrjeje. This is your day. Kjo është dita juaj. Thank you very much. Faleminderit shumë.